Shqipëria shpall Iranin shtet që sponsorizon terrorizmin dhe që përdor mjete terroriste. Kuvendi miratoi rezolutën që dënon edhe sulmet kibernetike ndaj vendit ton. Opozita nuk mori pjesë, por nxori një deklarat ku e shpallte terroriste Gardën Revolucionare. Donald Trump reagoi ashpër ndaj aleatëve europian që nuk e mbështetën në kanalin e Hormuzit. Sipas tij, Shtetet e Bashkuara nuk kanë nevojë për ndihmën e askujt. Ndërkohë dorëhiqet kreu i antiterrorizmit duke deklaruar se Irani nuk ishte kërcënim për Shtetet e Bashkuara. Kryetari PD-s Sali Berisha thotë se një sër vendesh të BE-s nuk e votuan raportin për Shqipërinë, pasi po kuptojnë se qeveria Rama nuk po përmbush asnjë kriter. Ai konfirmoi se do të jetë kandidat për një tjetër mandat në krye të Partisë Demokratike. Tirana po përballet me nivele alarmante të ndotjes së ajrit, ku dioksidi i azotit mbetet kërcënim kryesor për shëndetin e qytetarëve. Ekspertët kërkojnë masa emergjente për trafikun dhe hapësirat e gjelbra, por bashkia nuk ka asnjë reagim për këtë alarm. Bashkimi Evropian vendosi të heqë të gjitha masat ndëshkuese ndaj Kosovës. Brukseli përshëndeti marrëveshjen për ligjin për të huajtur, por shprehu keqardhje për ngërçin politik të vitit shkuar që sipas komisionit shkaktoi regres për vendin. Interesimi i lartë i tifozëve shqiptar për të ndjekur ndeshjen me Polonin. Në vetëm 24 orët e para pas daljes në shitje të biletave ka patur 10.000 kërkesa, por në stadiumin e Varshavës do të lejon vetëm 3.500 tifozë shqiptar. Zonja dhe zotërimi mbrëma, mirë se erdhët këtu në televizionin Klan. Në këto momente ne po nisim edicionin e lajmeve të orës 19:30 minuta. Shqipëria ka shpallur zyrtarisht Iranin, një shtet që sponsorizon terrorizmin dhe përdor mjete terroriste. Kuvendi miratoi me 79 vota pro rezolutën që dënon gjithashtu dhe sulmet kibernetike të Iranit ndaj vendit ton. Opozita nuk mori pjesë në votim, por nxori një deklarat të saj ku shpallte terroriste Gardën Revolucionare Iraniane. Shqipëria ka shpallur Republikën Islamike të Iranit si shtet sponsor të terrorizmit dhe shtet që përdor mjete terroriste. 79 vota pro, 1 abstenim, 0 kundër, projekt rezoluta miratohet. Me 78 vota pro të socialistëve dhe 1 të deputetit Partisë Mundësia, pasi Partia Demokratike dhe aleatët e koalicionit të saj e bojkotuan seancën e posaçme plenare, Parlamenti miratoi rezolutën që e shpalli Gardën Revolucionare Islamike si organizatë terroriste dhe po ashtu Hezbollahun si organizatë terroriste proksi të Republikës Islamike të Iranit. Qëndrimi i Shqipërisë është pjesë e një përpjekje të gjerë, të koordinuar të komunitetit ndërkombëtar për të parandaluar përdorimin e terrorizmit si instrument i politikës shtetërore. Në rezolut dënohen po ashtu dhe sulmet kibernetike të kryera nga Irani ndaj institucioneve shqiptare, ku më i fundit është ai javës shkuar ndaj parlamentit. Këto nuk janë incidente të zakonshme teknologjike, këto janë akte të mirëfillta armiqësore. 2 deputetët e vetëm të opozitës të pranishëm në sallë e cilësuan se akt servilosjeje ndaj Shteteve të Bashkuara miratimin e kësaj rezolute, edhe pse me vota ata folën ndryshe. Erald Kapri mundësisë votoi pro, ndërsa Redi Muçi i Lëvizjes Bashk abstenoi. Taulant Balla shprehu keqardhjen për mungesën e demokratëve në këtë seancë. Keqardhje nuk dolën sot me interesin e vogël të javës të njoftuar për një tjetër protest dhe ta mbështesin këtë qëndrim. Atë që nuk bën në seancë plenare, demokratët e bën nga selia e tyre, duke shpallur përmes një deklarate Gardën Revolucionare të regjimit diktatorial të Teheranit si organizatë terroriste. Ndërkohë, Izraeli ka reaguar me njëherë pas rezolutës miratuar nga kuvendi që shpallte Iranin shtet mbështetës të terrorizmit. Ministri i punëve të jashtme të Izraelit Gideon Sar shkroi në rrjetin X se e përgëzonte kryeministrin Edi Rama dhe parlamentin e Shqipërisë për rezolutën historike të miratuar sot. Ai citon një pjesë nga rezoluta ku shkruhet se terrorizmi në të gjitha format e tij përbën një nga kërcënimet më serioze për shoqëritë demokratike. Ky është një tjetër demonstrim i qartë i dimensionit moral në politikën e jashtme të Shqipërisë, shkruan ministri i jashtëm Izraelit.
Presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Donald Trump ka reaguar ashpër ndaj aleatëve europian që nuk pranuan ta mbështesin në kanalin e Hormuzit. Donald Trump kritikoi ashpër vendet e NATO-s pas refuzimit për të ndihmuar Shtetet e Bashkuara në luftën kundër Iranit. Aleatët amerikanë, Europë dhe më gjerë përjashtuan dërgimin e anijeve luftarake në ngushticën e Hormuzit. Nuk jam i befasuar nga veprimi i tyre sepse gjithmonë e kam konsideruar NATO-n ku ne shpenzojmë qindra miliarda dollar në vit duke mbrojtur këto vende si rrugë me një drejtim. Ne i mbrojmë ata, por ata nuk bëjnë asgjë për ne, në veçanti në një kohë nevoje. Trump thot se Shtetet e Bashkuara nuk ka nevojë për ndihmën e askujt, duke përmendur Australinë, Japoninë dhe Korenë e Jugut, teksa lavdëroi suksesin e forcave amerikane në degradimin e aftësive ushtarake të Iranit. Duke arritur rezultate të tilla ushtarake, ne nuk kemi më nevojë ose nuk duam ndihmën e vendeve të NATO-s. Nuk kemi pasur kur nevojë për të. Po ju flas si presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, vendi më i fuqishëm në botë. Nuk kemi nevojë për ndihmën e askujt. Ushtria izraelite njoftoi këtë të martë se vrau komandantin e forcave paraushtarake Basij Golam Reza Soleimani. Bashkë me të edhe zyrtarë të tjerë u goditën ndërsa ndodheshin në një kamp me tenda që u ngrit së fundmi nga Basij pas bombardimit të selive të forcës paraushtarake. Izraeli ka konfirmuar edhe shënjestrimin e një nga zyrtarëve më të lartë iranian, Ali Lariani, megjithse ende është e paqartë nëse sekretari i Këshillit të Sigurisë është vrarë apo i ka shpëtuar sulmit. Gjatë natës Irani vijoi sulmet ndaj vendeve të tjera të rajonit përfshirë sulmin më të madh që nga nisja e konfliktit ndaj ambasadës amerikane në Bagdad. Izraeli ka zgjeruar ndërkohë edhe fushatën ushtarake nga ajri dhe nga toka në Libanin Jugor. Zyrtari më i lartë amerikan i antiterrorizmit Joe Kent ka dhënë dorëheqjen për shkak të luftës me Iranin. Përmes një postimi në rrjetet sociale, Kent tha se pas një reflektimi, ai nuk mund ta mbështesë më tej konfliktin në Iran, duke i kërkuar presidentit Trump të ndryshojë kursin. Irani nuk përbënte asnjë kërcënim të menjëhershëm për kombin ton, dhe është e qartë se ne e filluam këtë luftë për shkak të presionit nga Izraeli dhe lobi i tij i fuqishëm amerikan, deklaron Kent. Me herët ai është shprehur se zyrtarë të lartë izraelit dhe gazetarë amerikan me ndikim kishin mbjellë dezinformata që bën Trumpin të minonte platformën e tij Amerika e Para. Kent bëhet kështu antari më i lartë i administratës së presidentit Trump që jep dorëheqjen për shkak të luftës në Iran. Bashkimi Evropian nuk do të bëhet pjesë drejt për drejt e luftës amerikano-izraelite me Iranin për të mbajtur hapur ngushticën e Hormuzit, ndërkohë Brukseli ka refuzuar gjithashtu çdo komunikim me Rusinë. Shefja e politikës së jashtme të bllokut, Kaja Kallas, tha këtë të martë se duhet të gjenden mënyra diplomatike për të mbajtur hapur ngushticën e Hormuzit, duke refuzuar kështu në mënyrë të kujdesshme thirrjen e presidentit Donald Trump ndaj aleatëve për të siguruar ushtarakisht tranzitin e karburantit në këtë zonë. Askush nuk është i gatshëm t'i vërë njerëzit e vet në rrezik në ngushticën e Hormuzit. Duhet të gjejmë mënyra diplomatike për ta mbajtur këtë të hapur në mënyrë që të mos kemi një krizë ushqimore, krizë të plehrave kimik dhe krizë energjie gjithashtu. Në një intervistë për Reuters, Kallas shtoi se Bashkimi Evropian ka filluar të marrë në konsiderat pa parashikueshmërinë e Shteteve të Bashkuara, një vit pasi presidenti Donald Trump u rikthye në Shtëpinë e Bardhë. Sigurisht ne jemi aleat me Amerikën, por nuk i kuptojmë lëvizjet e tyre kohët e fundit. Kryediplomatia evropiane siguroi se liderët e bllokut nuk duan të flasin me Rusinë për një marrëveshje energjetike pavarësisht krizës së nxitur nga lufta në lindjen e mesme. Konflikti i lindjes së mesme ka vendosur bllokun evropian përballë çmimeve të rritura të energjisë me tregtinë detare të bllokuar dhe shqetësimeve për emigracionin. Dalemi tek Partia Demokratike, ku kryetari i saj Sali Berisha deklaroi sot se një sër vendesh të Bashkimit Evropian nuk votuan raportin për Shqipërinë, pasi ata po kuptojnë se qeveria Rama nuk po përmbush asnjë kriter. Ndërkohë Berisha konfirmoi se do të jetë kandidat për një tjetër mandat në krye të Partisë Demokratike. Sali Berisha ka dalë sot në një konferencë përshtyp për të përshëndetur partnerët evropian që ndryshe nga sa bën me Malin e Zi, për Shqipërinë nuk e miratuar raportin i bar me piketat e ndërmjetme, miratimi domosdoshëm për hapat e mëtejshëm në procesin e integrimit. Jam këtu të falënderoj, të shpreh mirënjohje ndaj këtyre vendeve, të cilat insistojnë
që procesi i integrimit të jetë i bazuar në merit. Bazuar në informacionet marra siç thot nga qytetari digjital, Kryedemokrati me siguri deklaron se i shpallur në kërkim nga Spaku Ergyes Agasi shëtiti lirë në kryeqytet. Ai është pa me makinën e tij duke shkuar në Surrel. A fshihet ai në Surrel apo shkoj për një takim të unë nuk mund të them. U them me siguri se Ergyes Agasi do hiqet masa arrestit, sepse Edi Rama me Sokol Sadushin e shiroj. Kryesia e Selis Blu shpalli një ditë më parë çeljen e garës për kryetarin e ri të kësaj force, dhe Sali Berisha i quan pa vend pyetjen nëse do të jetë ai një nga kandidatët për të rimarrë drejtimin e partisë që bashkëthemeloi në dhjetorin e vitit 1990. A mund të më thosh pa kush të tha ty që jo një herë? Po si e bërë të pyetje? Një nga nenet e statutit Partisë Demokratike të njohur si Neni Basha sanksionon se kryetarit partisë i përfundon mandatin nëse kjo forcë humbet zgjedhjet dhe nuk i lejohet kandidimi në zgjedhjet pasardhëse. Por për Sali Berishën ky nen nuk ka vlerë në rastin konkret, edhe pse është kundër ndryshimit të këtij neni. Neni ka flet për zgjedhje, jo për farsë elektorale. Kryedemokrati ribëri edhe një thirrje për pjesëmarrje masive në protestën më të fuqishme paqësore, thot ai, që ka njohur vendi për të rrëzuar regjimin e Edi Ramës në datën 22 mars. Për autoritetet shqiptare, pastrimi i territorit në prag të nisjes së sezonit të ri turistik mbetet ende një sfidë. E teksa shumë zona tashmë ka një turizëm gjithvjetor, në prag të sezonit turistik veror, pastrimi vijon të mbetet sfidë në territorin shqiptar. Ka qenë kjo deklarata e ministrit për pushtetin vendor Ervin Demo gjatë një konferencë për shtyp, ku theksoi se mbajtja një ambienti të pastër dhe trajtimi i mbetjeve kërkojnë përmirësim të menaxhimit. Pastrimi vazhdon të jetë një sfidë territor. Qeveria vazhdon të mbështesi bashkitë me instrumentat e duhur për të realizuar këtë shërbim. Kuptohet ne nuk jemi në lartësinë e dur. Kjo nuk duhet të jetë një gjë sezonale, kjo jemi në fazën e diskutimit edhe me Ministrinë e Mjedisit për të ndërtuar një model shumë të qëndrueshëm, sidomos kur flasim për mbetjet në të gjithë pjesët e territorit. Duke u ndalur tek reforma territoriale, komisioni së cilës ka vijuar punën, Demo tha se ajo duhet të jetë gjithë përfshirëse dhe për këtë duhet të nisin turet me qytetarët dhe pushtetin lokal. Pritshmëria ime ka qenë që komisioni të ecë më shpejt, pavarësisht metodologjisë që do të përcaktohet nga komisioni bipartizan, në cilin do rast unë besoj që turet në vend duhet të bëhen me patjetër. Ministria e mbështet fort këtë proces. Sa i përket paketës së maleve, Demo tha se një pjesë e tyre e kanë kaluar fazën e miratimit dhe në fund të marsit, priten në rastet e para të suksesit në Këshillin Bashkiak. Tirana po përballet me nivele alarmante të ndotjes së ajrit, ku dioksidi i azotit mbetet kërcënimi kryesor për shëndetin e qytetarëve. Trafiku i rënduar si ky që shihni këtu te dera e Bashkisë të Tiranës, por dhe mungesa e gjelbërimit janë dy nga faktorët kyç që qytetarët e kryeqytetit thithin ajër të ndotur, sikurse ka treguar dhe raporti më i fundit me matjet e realizuara. Ne jemi interesuar pranë Bashkisë të Tiranës në lidhje me këtë situatë, por ende nuk kemi marrë një përgjigje. Ndotja e ajrit në Tiranë mbetet një nga sfidat më të mëdha mjedisore dhe shëndetësore për qytetin. Sipas raportit të monitorimit të ajrit të kryer nga Koplan, rezulton se në 300 pikat e monitorimit të ajrit në kryeqytet, më shqetësues është dioksidi i karbonit dhe dioksidi i azotit. Ekspertët e mjedisit shpjegojnë për Klan News se këto shifra janë alarmante. PM2.5 dhe PM10, pra grimcat e pluhurit në ajër, në të shumtën e rasteve janë në normë dhe në normë, pra. Por specifike është që për sa i përket CO2-shit dhe NO2-shit, pastaj janë disa herë mbi normë. CO2-shi në 90% të rasteve të pikave është mbi normë. Pra, tregon lidhje direkte përsëri me qarkullimin. Për ekspertët është e nevojshme marrja e masave emergjente, duke nisur nga përmirësimi i transportit publik. Përmirësimi i transportit publik në mënyrë që njerëzit mos përdorin makinat e veta ose makinat individuale, por përdorin më shumë transportin publik, të ulet në një farë mënyrë numri i makinave dhe të zbehet pak ose të ulet pak trafiku. Duhet politikat goxha radikale për këtë çështje të perspektivës së këtij qyteti i Tiranës, i cili nuk mundet, është një qytet i ndërtuar për maksimumi 200.000 banor dhe janë 1 milion.
Shtimi i gjelbërimit në lagje ku ka më shumë ndotje të ajrit është një tjetër zgjidhje që ekspertët sugjerojnë. Nuk është periferia ajo që e zbut efektin. Mund të mbjellësh Maldajtit pemë, po nuk është zgjidhje. Shtimi i gjelbërimit urban në zonat të caktuara që janë hotspot për sa i përket ndotjes së ajrit, që edhe këtu mund të jetë promotore bashkia. Edhe në raportin e monitorimit mes masave të tjera për reduktimin e ndotjes, rekomandohet shtimi i sipërfaqeve të gjelbra me bimësi autoktone që arrin të absorbojnë më tepër ndotos. Por teksa sezoni mbjelljeve po përfundon, Bashkia e Tiranës nuk është në gjendje të thotë nëse ka mbjellur pemë të reja dhe sa sipërfaqe të gjelbërta i ka shtuar qytetit. Sipas mjekëve, ndotja e ajrit është edhe shkaku që ndikon në rritjen e vdekshmërisë në këto vitet e fundit. Ekspertët e shëndetit ngrenë alarmin se ndotja në mjedis, se veçanërisht në Tiranë, ka shtuar ndjeshëm problemet shëndetësore, që nga alergjit, stresi, por edhe tumoret. Janë rritur ndjeshëm smundjet pulmonare, janë rritur ndjeshëm alergjit e qytetarëve, kryesisht të vegjelve, por të çdo moshe pa diskutim. Kemi një rritje të tumoreve të ndjeshme në qytetin e Tiranës. Sigurisht, jo e parëndësishme është dhe rritja e stresit e shkaktuar nga një kaos total, edhe si pasojë e ndotjes ambientale apo ndotjes akustike. Ajo prek kryesisht të vegjlit, të moshuarit, por ndikon në cilësinë e jetës së secilit prej nesh. Referuar raporteve ndërkombëtare nga Agjencia Europiane e Mjedisit, edhe vdekshmëria në vendin tonë ka pësuar rritje për shkak të ndotjes. Ka gjetje të raporteve të ndryshme, të cilët theksojnë që numri i vdekjeve të shkaktuara nga problematikat e ndotjes ambientale janë më të larta në qytetin e Tiranës sesa në kryeqytete të tjera të rajonit Ballkanit. Ndër të tjera, ekspertët nënvizojnë se ka ardhur koha që të gjithë aktorët kryesor të bashkëpunojnë për sfidat që lidhen me ndotjen dhe shëndetin publik. Është koha që vlerësimi i ndikimit në mjedis duhet paraqitet para oponencës së ekspertëve të shëndetit publik sa i përket ndikimit që ato kanë real në mjedis. Në këtë pikpamje është një masë që shumë shtete e kanë ndërmarrë dhe ndoshta duhet qasur edhe ky element i rëndësishëm sa i përket marrjes së masave konkrete për përmirësimin e cilësisë së ajrit dhe të ndotjes ambientale në tërësi. Kryeqyteti shqiptar, referuar raporteve, ka si shkaktar të ndotjes trafikun e rënduar, kantierat e ndërtimit pa standarde dhe mungesën e hapësirave të gjelbra. Gjykata e posaçme ka dërguar në gjyqë kryebashkiakun e Shkodrës Benet Beci dhe 6 persona të tjerë. Ata do të gjykohen për dyshimet e ngritura nga SPAK se kanë shkelur barazin e pjesëmarrësve në tendera. Gjatë procesit në fazën paraprake, Beci dhe 5 nga të pandeurit kërkuan të gjykohen me procedurë të shkurtuar. Hetimet për kryebashkiakun nisën në vitin 2024 dhe shkeljet për cilat akuzohet dyshohet se janë kryer në cilësinë e administratorit të kesh. Përsëri me gjykatën e posaçme, e cila ka dërguar në gjyqje 7 të pandehur si pjesë e dosjes revanshi. Gjykata e posaçme pranoi kërkesën e SPAK dhe dërgoi për gjykim në themel 7 të pandehur në hetim për dosjen e njohur si revanshi. Për dyshimet se në cilësinë e drejtuesit të grupit kriminal, Dorin Bami do të gjykohet se ka siguruar kushte për vrasjen ndaj ish-deputetit socialist Arben Doka, Tori Xhexhukës dhe Erigers Mihasit. Po ashtu, SPAK e akuzon atë se ka kultivuar kanabis në zonat malore të Niklës. Nga ana tjetër, Marklen Haka do të përballet me akuzat se në nëntor të 2020-s tentoi të vrasë Dorin Bamin dhe mikun e tij Ervin Kotrën. Po ashtu, ndaj tij rëndojnë dyshimet se ka siguruar kushtet për vrasjen e Tori Xhexhukës dhe Erigers Mihasit. Për sigurim kushtesh për vrasjen e Dorin Bamit dhe vëllait të tij Valter Bami, një tresh e gjyqtarës do të gjykojë provat edhe ndaj Aldo Avdylit. Në gjyq po ashtu dërguan edhe 4 të tjerë, mes tyre ish polici Renea Saltin Morina dhe ish drejtori i drejtorisë së policisë në Lezhë Henri Gert Mitri, të dy të dyshuar për kultivim kanabisi, lehtësim të aktivitetit të grupeve kriminale, duke qenë pjesë e tyre. Në kërkim për këtë dosje janë edhe 20 persona të tjerë, mes të cilëve ish deputeti Arben Doka, Ervis Martinaj, Tori Xhexhuka dhe Endrit Dokle.
Tregtia e Shqipërisë me jashtë ka shënuar një rritje të lehtë të eksporteve gjatë muajit shkurt, por deficiti tregtar mbetet ende i lartë. Nga të dhënat e Instat bie në sy rritja me afro 54% e importeve nga Kina. Eksportet shqiptare shënuan një rritje të lehtë gjatë muajit shkurt. Sipas të dhënave të Instat, vlera e mallrave të eksportuara arriti në rreth 30.9 miliard lek, ose 2.8% më shumë se një vit më parë, ndërkohë importet vijojnë të mbeten dukshëm më të larta. Në shkurt ato arritën në 68 miliard lek, me një rritje modeste prej 0.8% në krahasim me të njëjtën periudhë të vitit të kaluar. Si rezultat, deficiti tregtar ose diferenca mes importeve dhe eksporteve mbeti i thellë në rreth 37.1 miliard lek, megjithse pak më i ulët krahasuar me një vit më parë. Rritja e eksporteve është ndikuar kryesisht nga minerale, lëndëdjegëse dhe energjia elektrike, si dhe nga makineritë dhe pajisjet. Bashkimi Evropian mbetet partneri kryesor tregtar i Shqipërisë, duke zënë mbi 56% të totalit të shërbimeve. Rritja e eksporteve është orientuar drejt Kosovës dhe Gjermanisë, ndërsa rënje kanë shënuar tregjet tradicionale si Italia dhe Spanja. Në anën e importeve rritja më e madhe vjen nga Kina me afro 54% dhe Kosova me rreth 37%, ndërsa furnizimet janë të kurrur nga Turqia dhe Italia. Në vendin tonë kanë nisur aktivitetet e javës globale të paras. Koordinuar nga rrjeti ndërkombëtar me aktivitete edukative për nxënës dhe student, Banka e Shqipërisë çeli javën globale të paras, një iniciativë që synon të rrisë kulturën financiare dhe ndërgjegjësimin për përdorimin e paras në një ekonomi gjithnjë e më digjitale. Guvernatori Gent Seko theksoi se sistemi financiar po kalon një transformim të shpejtë drejt pagesave elektronike, duke e bërë më të lehtë dhe më të shpejtë kryerjen e transaksioneve për qytetarët dhe bizneset. Qeveria e kohëve moderne është digitalizimi, modernizimi i sistemit bankar, modernizimi i sistemeve të pagesave, jo vetëm që ndikon në rritjen e formalizimit të ekonomisë, por njëkohësisht mbron dhe përdoruesit, qytetarët dhe bizneset. Por zhvillimi i teknologjisë sjell dhe sfida të reja për sigurinë e sistemit bankar. Teknologjia i ka dhënë kaq shumë mundësi ekonomisë të përmirësohet, të ndryshojë, të zhvillohet. Sigurisht që të gjitha këto njohuri shoqërohen edhe me një kërkesë shumë domethënëse: mbrojtjen, sigurinë, luftën kundër mashtruesve dhe krimit kibernetik. Java globale e paras do të shoqërohet me konkurse, aktivitete dhe leksione informuese në shkolla e universitete, me synimin për të ndihmuar të rinjt të kuptojnë më mirë financat dhe mënyrën se si funksionon sistemi bankar. Përditshme të qytetarëve. Një raport i Eurostat vëren se humbjet e jetës në Shqipëri për shkak të sëmundjeve të zemrës janë 2 herë më të larta se në vendet e Bashkimit Evropian. Ashtu si në Europë, edhe në Shqipëri, sëmundjet e zemrës përbëjnë shkakun kryesor të vdekjeve në popullat, por ndryshe nga vendet e Bashkimit Evropian, në Shqipëri, vdekjet nga sëmundjet e qarkullimit të gjakut janë 2 herë më të larta se ato në BE. Të dhënat e Eurostat tregojnë se 32.8% e të gjithë fataliteteve tek banorët e BE-s kanë ardhur si pasojë e sëmundjeve të qarkullimit të gjakut, 24% nga tumoret dhe 9% nga sëmundjet e aparatit të frymarrjes, ndërsa në Shqipëri sëmundjet e zemrës janë 2 herë më të shprehura e përpasojë dhe humbjet e jetës që vijnë prej tyre. Në totalin e vdekjeve të regjistruara në vendin ton, 52% vijnë për shkak të sëmundjeve të aparatit të qarkullimit të gjakut, 16% nga tumoret dhe 2% nga aparati i frymarrjes. Sëmundjet ishemike të zemrës janë mjaft të shprehura te grup mosha mbi 65 vjeç. Qarku i Beratit dhe i Lezhës, sipas raportit të Institutit të Shëndetit Publik, kanë edhe incidencën më të lartë të këtyre rasteve në popullatën shqiptare. Sipas mjekëve, ky shtim i sëmundjeve të zemrës lidhet me një sër faktorë risku, si duampirja dhe obeziteti, të cilat janë në rritje në Shqipëri, hipertensioni si dhe sëmundjet renale. Komisioni Evropian ka hequr të gjitha masat ndëshkuese ndaj Kosovës, të cilat u vendosën në vitin 2023. Bashkimi Evropian ka hequr të gjitha masat ndëshkuese të vendosura ndaj Kosovës në qershor të vitit 2023 për shkak të vendimeve të ndërmarra në atë kohë nga qeveria e Albin Kurtit. Lajmin për heqjen e sanksioneve e dha përfaqësuesi i Komisionit gjatë debatit të zhvilluar për raportin për Kosovën në Parlamentin Evropian. Mund të konfirmoj se Komisioni Evropian e ka liruar të gjithë ndihmën financiare që më parë ishte nën masa dhe gjithashtu po planifikojmë të riangazhohemi plotësisht me homologët tanë në Kosovë në mënyrë që ta rikthejmë Kosovën në rrugën e dur në agjendën e saj të Bashkimit Evropian.
Përfaqësuesit e Brukselit përshëndetën edhe marrëveshjen për zbatimin e ligjit për të huaj të firmosur një javë më parë. Gjatë diskutimeve në Parlamentin Evropian u shpreh keqardhje për vitin e humbur në Kosovë për shkak të ngërçit politik nga mosformimi i qeverisë gjatë vitit 2025. Është për të ardhur keq pas siguria dhe ngërçi politik ka ngadalësuar ndjeshëm reformat e nevojshme që Bashkimi Evropian pret nga aplikantët, të cilat janë gjithashtu qartësisht jetike për vetë vendin. Ka qartësisht fusha në të cilat Kosova ka bërë regres të ndjeshëm gjatë vitit kaluar. Masat e vendosura nga Brukseli në 2023 erdhën pas tensioneve në veri të vendit, ku shqiptarët morën drejtimin e 4 komunave me shumicë serbe. Pas kësaj, Bashkimi Evropian pezulloi financime dhe takime dypalshe me përfaqësues të qeverisë Kosovës. Këtu përfunduam këtë edicion lajmesh. Zonja dhe zotërinj, ju falenderit për vëmendjen. Mirupafshim.